Asnjëherë në Maqedoninë e Veriut nuk ka pasur qeveri pa shqiptarët dhe përsëri nuk guxon të ketë qeveri të tillë një etnike. Kështu ka deklaruar kryetari i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari, duke komentuar kërkesën e kryetarit të VMRO-DPVNE-së Christian Miskoski për krijimin e një qeverie pa BDI-n. Taravari theksoi se janë duke ndjekur dhe analizuar me kujdes zhvillimet e fundit politike në vend. Ai thosë se AŠ deri në fund të javës do të mbajë një mbledhje me kryesinë e partisë së tij, ku do të vendosin përqendrimin që do të mbajnë për këtë çështje. Sa i përket kushtit të VMRO-DPMNE-s për daljen e partive shqiptare nga qeveria, dua të theksoj se neve na intereson përmbyllja e procesit evropian dhe perspektiva e qytetarëve, e jo llogarit elektorale. Aleanca për Shqiptarët vendosi të hynte në qeveri për hir të procesit, por do të adaptohet varësisht nga rrethanat e reja, qoftë në qeveri apo jashtë saj. Për ne, vetëm përmbyllja e procesit është i rëndësishëm dhe do të japim kontributin ton pa kushtzime dhe pa shantazhime. Lideri AŠ gjithashtu deklaroi se ndryshimet kushtetuese duhet të hynë në fuqi mos e vonin deri në momentin e mbajtjes së konferencës së dytë ndërqeveritare. Edhe pse kushtet e tyre janë konfuze dhe jashtë realitetit, ne përshëndesim gazishmërinë e re të VMRO-DPMNE-s për të votuar ndryshimet kushtetuese. Siç e dim të gjithë, korniza jonë negociuese e miratuar nga 27 vendet antare të BE-s kushtozon në mënyrë eksplicite hapjen e negociatave me përmbylljen e ndryshimeve kushtetuese. Pra, njëherë përmbyllje e ndryshimeve kushtetuese e më pas hapja e negociatave. Andaj vlerësoj se kushti i opozitës makedonase për ndryshime kushtetuese suspenzive është thjesht e parealizueshme, sepse ai bie ndesh me kornizën negociuese të Bashkimit Evropian. Ndërkaq, porosia e tretë e AŠ-s është si thotë Taravari, do të vazhdojnë kërkesën e tyre për heqjen e 20%-shit, që sipas tij mohon identitetin shqiptar dhe përdorimin e gjuhës shqipe në shkallë të vendit. Taravari vlerësoi se tash është momenti që të bëhet ky ndryshim.